Në salën sportive të shkollës fillore për parimin në organizim të lidhjes sportive shkollore komunale, janë mbajtur sot garat komunale në mini futbol për femra dhe meshkuj, ku kanë marrë pjesë nxënës të 8 shkollave fillore të komunës së Tetovës. Lidhja sportive shkollore komunale Tetovës, me ndihmës me partneritet me komunën Tetovës, organizojmë garat një herë komunale, ma dhe do rëgëm gara zonale, ndërzonale, kemi edhe gara regionale dhe gjitha shukët vidu rëgëm edhe gjimnaziatën 2018, të cilat të mbatë në mujnë maj. Sot fillojna me garat në futsal, mini futbol, ku marim pjesë 8 shkolla fillore të qitetit, gjitha shu për gjinin maskullore dhe 4 shkolla për gjinin femërore. Organizimi është në nivel edhe nga ana e vendasve. Kryesisht fituesi këtyre garave do të na përfaqësojnë në garat zonale dhe ato regionale që të cilat do të mbahen në Kërçov dhe pastaj do të vazhdojnë në garat shtetërore në nivel shtetëror të cilat do të organizohen në qytetin e Manastirit. Jemi të kënaqur me këtë organizim shumë. Ne shpresojmë që do të mbrim në final të fitojmë shumë loja. Nga sektori për arsim pranë komunës së Tetovës theksojnë se këtë vit gjithësisht në muajin maj, për herë të parë Tetova do të jetë një koqire gjimnaziadës, ku garues nga shkolla të ndryshme të Maqedonisë do të garojnë në disiplina të ndryshme sportive. Ky aktivitet sportiv u kurorzoa edhe me vend të parë të fituar në nivel republikan në futboll të madh nga ana e gjimnazit të 7 Marsi, po ashtu e fitojmë edhe vendin e dytë në nivel republikan në futsal, nga në shkollës fillore në Infrashi. Gjithashtu ishim fituas edhe të tre vendeve të para në garat rajonale në disiplinat të ndryshme sportive. I gjithë ky aktivitet i ndjeshur sportiv me pjesëmarrje të nxënësve në të gjitha disiplinat sportive, si vjet u kurorzua edhe me një aktivitet sportiv që do të organizohet në ta dhe bëhet fjallë për gjimnaziadën shkollore, që do të organizohet gjatë muajit të maj në Tetovë. Ne si komunë, së bashku me lidhjen e sporteve shkollore, së bashku me shkollat e mesme, do të jemi një koqir të kësaj gjimnaziade, me shrast të sportistët nga e gjithë Republika e Maqedonisë, do të garojnë në Tetovë, më thonë në të gjitha disiplinat sportive. Për ndryshe përveç garave komunale në mini futbol, nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme do të garojnë edhe në disiplina të tjera sportive, si në basketbol, volejbol, në shah, ping-pong dhe kështu me radhë, ndërsa fituesi do të kualifikohen në gara rajonale dhe më pas edhe në ato republikane.